kthehet Festivalin Mbarëkombëtar i Teatrit. Takimi më i madh teatror i vitit. Ky festival zhvillohet në kuadër të vitit Mbarëkombëtar të Skënderbeut. 14 trupa teatrore të gjithë së bashku në një festival. Nga data 23 deri në 30 shtator, takohemi në festival në skenën e re arTurbina dhe në Universitetin e Artit. Takohemi në festival. Të gjithë së bashku në të njëjtën skenë.